2300 student do të ndjekin leksionet në auditorit e Universitetit Fanoli në Korçë, nga të cilët 720 në vitin e parë. Në këtë universitet filloi mësimi në 5 fakultete: ekonomi, mësuesi, matematik, infermeri, agronomi dhe si vjet uçele dhe dega e re agrobiznes. 655 student janë akomoduar në konvikte, ndërsa pjesa tjetër e tyre ka mbetur jashtë duke menduar vetë për të zgjidhur problemin e strehimit. Drejtuesit e këtij universiteti thonë se për këtë vit do të përdoren 43 milion lekë për ndërtimin e një godine të re. Universiteti Fanoli ka 80 pedagogë dhe ka nisur funksionimin e tij prej vitit 1992. Edhe në Gjirokastër, 2600 student kanë nisur sot fillimin e vitit të ri akademik me të po të njëjtin problem atë të akomodimit të studentëve. Jashtë kapacitetit maksimal të godinave rrezikojnë të mbeten të gjithë studentët që janë pranuar në vitin e parë.